إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا فأمدنا الله سبحانه وتعالى دقم صلوات بمحمد تداش من طول محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلنا تيتن درشمة dhe mbi gjitha ata të cilët e ndjekan rrugën e Muhammedit alayhi salatu wassalam dhe në ditën e gjykimit. Dhe së dashur, e kemi përmendur më herët se duhet çdo musliman edhe çdo besimtar duhet të njohë shumë mirë shtyllat e imanit. Pra besimin në Allah subhanahu wa taala, besimin në melaçe, besimin në librat e Zotit, besimin në pejgambert e Allahut, besimin në ahiret edhe besimin e kader. Kemi folur për ta shtyllat e imanit, kemi ngelur të shtylla e pest, e cila shtylla besimin e ahiret. Po ashtu kemi pas disa hutbe rreth sa shtyllës, për shkak që ahireti është një periudhë shumë e gjatë. Fillon me vdekje, vazhdon me ringjallje, me llogaritje para Zotit, peshoria, ura sëratit e kështu me radhë. Sot me rinë e Zotit Subhanu Vë Tala do të përmejmë një stacion tjetër prej stacionëve të ahiretit i cilë është zjarëmi i gjehenemit. Zjarëmi i gjehenemit do të jetë një vend për gjithmonë për mos besimtarët. Kurse do të jetë për besimtarët gjunahqarë, do të jetë një vend që afadit do të jetë i kufizumë. Dërisa të pastrohen, do të qëndërë një gjehenem. Momentin që pastrohen, do të dalin nga ky vend. Allah subhanahu wa taala në Kur'an shumë na flet për xhehenemin. Aty ku flitet për xhehenemin, aty flet Allah subhanahu wa taala për xhenetin. Në vazhdimsi. Edhe Zoti thotë muslimani, pse vetë xhehenemi? Besimtari e përmend xhehenemin, e përmend edhe xhenetin. E përmend xhehenemin me utut prej gjunaheve, e përmend xhenetin me ushtu vullnetin me bëpun të mira. Kështu që sa herë muslimani e ka parasysh xhenetin dhe xhehenemin. Allah subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa." Qoftë Allah subhanahu wa taala në ditën e gjykimit do të vjen Allah subhanahu wa taala dhe me laçe të rreshtura. Rresht dhe vazhdon ajeti duke thënë: "Wa jaa yawma idhin bi jahannam." Ditën e mahsherit Allah subhanahu wa taala do të vjen xhehenemi. Allah po thot në Kur'an do të vjen xhehenemi. E për Amerë a.s. thot në hadith, thot që dhëta binë gjehenemin 70.000 melaqe. 70.000 litarë që dhëta mbojnë gjehenemin, në gjdo litarë do të ketë ga 70.000 melaqe. Pra në kësoj besojmë, përshak që Allah s.w.t. në fletë në Kur'an, se do të vjenë gjehenemi dhe dhëta binë melaqet gjehenemin. A thua dhe së dashur, sa është në gjithë zjarëmi gjehenemit, thot Allah në Kur'an, të kësure al-a'la, al-ledi jesle nara al-kubra. Thot për mos besimtarë këtë do t'hinë në gjehenem, thot do t'hinë në gjehenem, i cili është një zjarë shumë i madhë, al-kubra. Thot Hasan al-Basri, u rahimullah, thot zjarëmi gjehenemit është al-kubra, shumë i madhë, kuse zjarëmi dënjës është al-sugra, është një zjarëm shumë i vogël. Edhe për Amir A.S. thot një hadith, naru kum gjuzu min sëbëin e gjuzen min nari gjehennem. Thot për Amir A.S. zjarëmi dënjës në krasim me tahiretit është një pjesë për 70 pjesëve të gjehennemit. Pra është një krasim, është një zjarë shumë i madhë, edhe ne besojmi për shak që për Amir A.S. dhe Allah S.W.T. i përmend këta detaje. Po ashtu Allah S.W.T. në Kur'an në shumë vende e përmend gjehenemin, emra të gjehenemit e shumërat. Do t'i përmendim disa emra të gjehenemit, ku Allah subhanahu wa taala i ka përmend një nga një. Thot Allah subhanahu wa taala në Kur'an, laha sab'atu abwab. Thot gjehenemi ka 7 dyer. Thot Abdullah ibn Mesudi, radiallahu an, thot ato janë 7 edhe fillon me i numruhe. Ko di të regojmë në këtë hudbe, një nga një këta 7 dy të gjehenemit. E disa djetarë të tjerë thonë, nuk janë këto dy të gjehenemi, por janë shtresat e gjehenemit. E para për tyre është një vend, një zjarë në gjehenem,
i cili quhet Gjehennem. Thot Allah s.w.t. në Kur'an, walladhina kafaru naru Gjehennem. Thot ata së dhe besuan, fundi i tyre është në Gjehennem. Pra e përdor fjallën Allah s.w.t. e cilëson zjarmin me këtë emër, Gjehennem, i thot Allah s.w.t. Pashtu emri tjetër, prej zjarmet e Gjehennemit është edhe As-Sa'ir, që është një flakë shumë e fort. Thot Allah s.w.t. në Kur'an, wa atedna lehum adhab As-Sa'ir. Për ta kemi përgatit një zjarm të Gjehennemit, i cilë është As-Sa'ir. Pra edhe kjo është një ndër emrat e Gjehennemit. Pashtu një ndër emrat e Gjehennemit është edhe emri Ledha. Thot Allah s.w.t. në Kur'an, fa anzartukum narën të ledha. Thot Allah s.w.t. bakum tërheq vëretjen për një zjarmit i cili quhet Ledha. Pra është një flak, është një Gjehennem që vetëm flak ka. E kjo Gjehennem quhet Gjehennemi Ledha. Pashtu një ndër Gjehennemet që ka përmendë Allah në Kur'an, është edhe Gjehennemi Sakhar, që është më thonë i nxehtë dhe nxehtësia e saj nuk bjen asnjëherë. Zakonisht, zjarmet e dynjas nxehen, po pas një kohë bjen nxehtësia e saj. Ky veni i Gjehennemit quhet Sakhar, që një zjarmi si nuk i bjen nxehtësia e saj. Thotë Allah subhanahu wa taala në Kur'an, se uslihi Sakhar. Disa njerëz thotë Allah subhanahu wa taala do të shtimin në Sakhar. Pra e kuptojmë që edhe ky emër i Gjehennemit përmendet në Kur'an. Pashtu emri tjetër i Gjehennemit është Gjehennemi El-Gjahim. Thotë Allah subhanahu wa taala, fa innal jahima hiya al-ma'wa. Por disa njerëz thotë Allah, fundi i tyre është Gjahimi. Pra edhe ky është një ndër emrat e Gjehennemit. Emri i fundit për të cilin Allah subhanahu wa taala ka përmendur në Kur'an për emrave të Gjehennemit është edhe Gjehennemi El-Hawiya. Allah subhanahu wa taala përmend këtë Gjehennem tek surja Al-Qariya. Thotë Allah subhanahu wa taala, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Thotë Allah subhanahu wa taala, ati i cili do t'i randojnë pun tek qija e jo të mirat, fundi i tij është në hawiya, pra fundi i Gjehennemit. Edhe këtu do të qëndrojnë edhe munafikat, për shkak se thotë Allah subhanahu wa taala në Kur'an, innal munafiqina fi d-dark al-asfali min an-nar. Munafikat do të qëndrojnë në fund të Gjehennemit. Në këtë ajet është për qëllim munafikat të cilët janë në besim, se munafikët ndahen në dy lloje, munafika në vepra dhe munafika në besim. Munafikët në besim ata nuk besojnë Zotin, por e shfaqin Islamin. Kurse ka besimtar që janë munafika në vepër, ata janë besimtar, por i bëjnë disa vepra që i përgjasojnë munafikave. Nuk është për qëllim kjo ajet për munafikat në vepra, por është për qëllim për munafikat në besim. Ata do të jenë në fund të Gjehenemit. Po ashtu për Amir e Selam në një hadith tjetër të regon por se Gjehenemi është një vend shumë i thellë. Të regon e Buhareira radiallahu anhu dhe thot, ishme një ditë me pejgamberin alayhis salam duke ndejt e dëgjuam një zonë sikur diçka ka rrapë prej dikujt, një zonë të madhe, dhe na pyeti pejgamberi alayhis salam, a e dini se çka është ky zëri? I pyeti sahabët. Sahabët than, Allahu dhe i dërguari di më së miri. Tha pejgamberi alayhis salam, ky zonë është një zonë që u zgjujt në xhehenem një gur i madh para 70 viteve dhe sot kam rinë në fund. Pra shikoni thellësinë e Gjehenemit. Pra është, më thonë, Gjehenemi me vërtet shumë i thellë. A thua vëllezër të dashur, kush do të jetë në Gjehenem? Shumë duhet më na interesu neve si besimtar, për shkak që Allah e përmendi në Kur'an dhe pejgamberi e selam e përmendi në shumë hadithe. Ata të cilët do të qëndrojnë përgjithmonë në Gjehenem janë ata të cilët nuk kanë besu. Mos besimtarët do të jenë përgjithmonë në Gjehenem. Por edhe ai i cili thot vetët musliman, e ka prish imanin e ti me dyshim. Shpesh në dëgjem disa fjallë nga muslimanët, thonë, kush ka shku atje me në kalzumë? Kjo është dyshim. Edhe ai i cili dyshon në ringjalljen, në ahiretin, i prishit e imanin dhe në Zotin subhanu vë ta'ala. Po i dashuje, muslimanët du të arruje imanin. Nëse nuk ka iman dhe vdes, ai do tjetë për gjithë monë në Gjehenem, Allah në ruajtë. Thot Allah, Allah në Kur'an, yuriduna an yakhruju min an-nar wa ma hum bi kharijin minha. Thot kam e pas dëshirë të mes besimtarët me dal nga zjarri i xhehenemit, po nuk do të dalin asnjëherë. Pra shikojeni, më thon, mos besimtarët do të jenë përgjithmonë në xhehenem. Kurse nga ana tjetër,
ata cilët janë besimtarë të mirë, ata do ta kalojnë xhehenemin. Kurse besimtar gjunahçar, thon dietar besimtar gjunahçar do ndahen në tri grupe. Një grup s'kam hyrë në xhehenem me rahmetin e Allahut. Edhe pse kanë pas dëshime, kanë pas gabime, Allah do t'i falë dhe shkojnë në xhenet. Një grup tjetër kanë me hyrë në xhehenem, por shëfati i pejgamberëve, i besimtarëve të mirë do t'i shpëton dhe do dalin një ditë nga xhehenemi. Kurse grupi i tretë, musliman gjunahçar, do të hyjnë në xhehenem, do të pastrohen dhe do të dalin një ditë pe xhehenemit. Pra më thon këta janë, më thon sa i përket se sa do të qëndrojnë njerëzit në xhehenem. Por mos besimtarët do të jetë përgjithmonë, kurse po gjunahçarët do të qëndrojmë në një kohë të caktuar dhe njerëzit do të dalin prej zarmit të xhehenemit. Më në fund, vëllezër të dashur, ti përmend me disa vepra ku do të jenë sebeb inshallah mu mbrojt për zjamit të xhehenemit. E para për tyre është imani shëndosh. A i cilë e ka imani në shëndosh në Allahun subhanahu wa ta'ala, do tjetë sebeb inshallah me rinë e Zotit me hinë në xhenet. Kusë a i cilë nuk e ka imani në shëndosh, e ka prish imani në tina, a i më thonë rezikohet me qenë për gjithmonë në xhehenem. Përsa që Allah thot në Kur'an, innehu me yushrik billah faqad harram Allahu alaihi al-janna wa ma'wahu an-nar. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, ai cili ka bërë shirk Zotit, fundi i tij është në xhehenem dhe e ka haram xhenetin. Pra ta ruajmë imanin, nëse kemi dëshirë me shpëtuar ditën e gjykimit, ta kemi imanin në shëndosh në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është sebebi më i madh nëse kemi dëshirë me qenë të mbrojtur prej zamit të xhehenemit. Çështja tjetër që na ndihmon neve mos me hinë në xhehenem ditën e gjykimit është falja e namazit. Thot për jamber a.s. një hadith, harram Allahu ala nari en te kule ether e sujud. Thot për jamber a.s. Allah ja ka bo haram zjarëmi të gjehenemit ta han një balë i cili ka ranë në sejtë. Pra i cili falet, ati Allah s.a. ja ka bo haram me hangë zjarëmi gjehenemit. Pra kuptim nga këj hadith për jamber a.s. se namazi anë sebeb me qenë të mbrojtur prej zjarëmi të gjehenemit. Pashtu prej veprave që në ndihmon neve me qenë të mbrojtur pe zamit e gjehenemit, është agjerimi, farzi agjerimi dhe agjerimi që janë vullnetar. Thot për jamir selam, men sa me jomen fi sebilillahi, ba'adallahu wajhu anin nari sebi'in e kharifa. Thot për jamir selam, a i cili agjeron një dit në rrugën e Zotit, Allah ja lëgon fityr në ti pe zamit e gjehenemit 70 vite. Pra i cili agjeron për rritë Allahut, Allahu ja lërgon fityrën atina për zamit të gjehenemit 70 vite lark. Pashtu për i veprave që në ndihmon neve me qenë më lark zamit të gjehenemit, është me erujt gjuhën tonë. A i cilë erun gjuhën dhe a i cilë erun organin e ti, a i do shpoton nga zamit të gjehenemit. O shpit për Ameri a.s. se cëla vepër mëse shumë të njeri në shtinë e gjehenem. Për Ameri a.s. ka thanë, el femu el fereq. Thot ka thonë për Ameri a.s. goja dhe organi është sebebi më i madh që e qënë një person në xhehenem. Qa do të thot e goja? Do të thot e goja dush me shiku se shka shtin, se shka shtin në bakun tëndë. Ruje gojën tënde, ruje gjuhën tënde. A i cilë e runë gojën e ti, do tjetë inshallah me rinë e Zotit sebeb me qenë i mbrojtur për zamit të xhehenemit. Po ashtë do dhe a i cilë e runë nderin e ti, edhe ki do tjetë inshallah me rinë e Zotit, do tjetë larkë xhehenemit. Më në fund të përmem edhe një sebeb tjetër që na ndihmon neve me qenë më lartë zamit të xhehenemit, është lutja. Me lutë Allah subhanahu wa ta'ala, Zotë me na rujtë për zamit të xhehenemit. Allah kur i përmend robët e Rahmanit në Kur'an dhe thotë, walladhina yaquluna rabbana srif anna adhab jahannam, robët e Allahu thonë, o Zotë, largo për neve zamin e xhehenemit. Pra shiko, robët e Rahmanit e lutin Zotin që Zotin mirut ata pe zamit të gjehenemit. Më në fund, ta përmendin një lutje, ku këtë lutje, për Amerë A.S. ja kam su Aishës radiallahu anha, shoqës vetë, dhe i ka thonë një ditë, ja kam su një këtë lutje, dhe ne është mirë të mësojmë këtë lutje, me qëllim që Allah me në rujtë pe zamit të gjehenemit. Cëllë është ajo lutje? Lutja kështu fillon. Allahumma inni es'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Pejgamberi sa më mësoi Aishës këtë lutje dhe i tha thuaj Aishës,
O Zot, kërkoj prej Teje xhenetin dhe çdo vepër apo fjalë që më çon në xhenet. Dhe vazhdon lutja, Allahu a'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. O Zot, më ruaj nga zjarmi i xhenemit dhe nga çdo fjalë apo vepër që më çon në xhenem. Pra dhe ne ta lutemi këtë, ta mësojmë këtë lutje të shkurtë dhe ta lutemi me Allahun subhanahu wa taala që Zoti më na ruaj prej zjarmit të xhenemit. Allahumma inna nas'aluka al-jannata وما قرب إليها من قول أو عمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل وأقول ما تسمعون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.